Kur më parë Aleksandar Vučić nuk ka qenë më i qetë se tani, po i gëzon si mbështetjes ndërkombëtare, ashtu edhe sulmeve dhe braktisjeve të brendshme që i bëhen Albin Kurtit vazhdimisht, ku e fundit ishte mospranimi në formë publike e ftesës së bërë nga ai për partitë opozitare në dialog. Çdo gjë duhet dhe duket se po funksionon sipas planit. Qartazi, Kosova dhe qeveria e saj gjende me shpatulla pas muri dhe Serbia ka përkrahje nga miqtë e saj e të Vladimir Putin që nuk duan ta lënë atë të bjerë. Edhe si kur fare të mos mblidhet këshilli serb, ai që tani e ka fituar një betejë që është mos përfshirja në agjendën e këshillit e Evropës për antarësimin e Kosovës në mbledhjen e javës që pason. Cila është garancia e ti dhe çfarë paralajmëron qetësia me buzëqeshjen që e karakterizon, e diskutojmë në vijim me Feta Zeynullahun, ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare që na bashkohet në Skype. Faleminderit që jeni me ne, zoti Zeynullahu. Përshëndetje për ju dhe shikues të juaj, nderuari Erjan. Faleminderit, a do të ketë të njëjtin fat edhe rezoluta në Këshillin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara? Atër me lejani i nderuar vetëm të shtjellaj pak çështjen e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, apo agjendën e Këshillit të Ministrave. Ne e dimi që domethënë me 16 do të bëhet takimi i Këshillit të Ministrave, por kemi edhe ca ditë përpara që nuk kupton fillimi i javës do të shohim ecurinë procese si do të shkojnë, a do të kemi ndryshime në agjendë apo do të shtyhet këtë takim apo si do të shkojnë domethënë ngjarjet në të ardhmen. Përndryshe, nëse këtë mundësi e humbën Kosova, kjo nuk kupton që sipas rregullave dhe procedurave Këshilli i Ministrave takohet vetëm një herë në vit. Që nuk kupton që Kosova do të humbë shansën për këtë vit për të qenë ose për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Dallimi mes procesit të Këshillit të Kijes apo antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe Këshillit të Sigurimit apo rezolutës të Këshillit të Sigurimit janë në aspektin shumë aspekte. Për shembull, sa i përket rezolutës në Këshillin e Sigurimit, Serbia nuk ka asnjë obligim ligjor, nuk e obligon domethënë në aspektin ligjor kurrgjë, përpas që domethënë në aspektin etik apo moral që për shkaqet që do të rezoluta do të përfshinë popullin serb apo rastin e Srebrenicës si rast gjenocidal. Përndryshe ne kemi edhe çështjen tjetër në Këshillin e Evropës, po çse u antarësua Kosova, atëherë Serbia apo vetë Vučići e din mirë se çka e pret, për arsye se më njëherë normalisht do të fillojnë procedurat, domethënë për nga qeveria e Kosovës apo nga vetë Republika e Kosovës për domethënë hapin e padisë për krimet e bëra që të luftës në Kosovë nga forcat domethënë okupuese të Serbisë. Çështja tjetër është që sa i përket çështjes së Kosovës, antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, ne e dimi mirë që deklarimet apo përpasues së Bashkisë Evropiane në deklarimet e tyre kanë qenë shumë të qartë, do më thonë që edhe pse nuk kanë insistuar që të realizohet apo të miratohet në asociacionin, po të paktën kanë kërkuar që kemi lëvizje për para qoftë ato në aspektin administrativ që të drejtohet këtë rast qeveria Kosovës, gjykatës kushtetuese, dhe më thonë për trajtimin e kësoj qërqe. Qërqa tjetër është që nuk e kam parë këtë draft të kësoj dëmohën për asociacion e cili ka ordhën dëmohën nga vetë antarët e Bashkisë Evropiane apo për pasusit të zgjedhur nga Bashkia Evropiane për bisedimet në Kosovë, dhe kjo është pikpyetje e madhe se ky draft a ka apo ky projekt a ka të bëj me një asociacion që do të ketë drejta ekzekutive apo pa drejta ekzekutive. To janë dy gjona shumë të ndryshme, për arsye se nëse kemi të bëjmë me një asociacion me drejta ekzekutive, atëherë nuk do të ketë sens edhe do të ketë ndërhyrje direkt në kushtetutën e Kosovës ose prekën e kushtetutës së Kosovës, sepse nuk mund të ekzistojnë dy shtete me rënë një shteti apo
ketë dy ekzekutiv mrena, sistemi ekzekutive mrena një shteti. E drejtë, dhe nëse i marim të gjitha këto pjesë të panoramës që sa po na shpjeguat, Kosova nuk duhet arrojmë që vuan ende sankcionet e vendosur nga Bashkimi Evropian dhe prishjen e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara. Çfarë mund themi për Serbinë, zoti Zeynullahu? Historikisht, nëse shohim në aspektin politik, qëndrimet e qeverisë së Serbisë, po dhe vetë Vučićit, në raport me Putinin, këtë rast, apo politikën ruse, çdo herë kanë qenë të qarta dhe asnjëherë nuk kanë krijuar ndonjë hapësirë sa të pak të vogël të zbehjes së raporteve mes këtë rast të Rusisë dhe Serbisë. Andaj mendoj që qeveria apo Kosova në këtë rast këto e ka hapur pak a shumë hapen për arsye se aleatin kryesor apo formula e krijimit të Republikës së Kosovës për bërë apo është bërë nga vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që ne asnjëherë Republika e Kosovës nuk duhet të jetë krijojnë ndonjë hapësirë apo në gap mrena raporteve bilaterale politike mes Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Kjo edhe po na kushton edhe në aspektet politike apo në proceset politike, siç po shohim edhe vetë, sepse këtu kemi të bëjmë dy sfida, sfida të cilat po krijon mrenda bashkisë evropiane ka shi raporteve Kosovë apo Serbi, të cilat nuk janë të paralele apo nuk janë të ekuivalente, por realisht e shohim një avantazh të këtë rast të politikës apo vetë shtetit sërb në raport me Kosovën, sepse Kosova në aspektin e obligimet që i ka marrë nga të gjitha marrëveshjet që në bodë dhe rëmë tani, ka pasur lëvize për para, duke përfshirë këtu edhe dhënjën e tokës manastirit të Dheqanit, duke përfshirë këtu edhe proceset tjera, integrimin e strukturave, njerëzit të cilët kanë gjithë në struktura ilegale në antarësimin e tyre apo involvimin e tyre në institucionet e Kosovës, ma heret ka qenë kjo, duke përfshirë tash edhe njohja një parforme e patent shoferve apo ritransformimi i tyne patent shoferve nga strukturat ilegale në institucionet e qeverisë Kosovës edhe shumë proceset tjera. Këto janë, dhe më thonë, indikacionet e para të levizeve për para nga qëndrimi apo nga politika e Kosovës. Nëse shohëm deklarimet e profesorit Server, Daniel Server, që pajtona plotësisht me të që asociacionit duhet jetë pika e fundit apo vendimi i fundit këtë rast në aspektin e bisedime apo marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, sepse mas kësaj na çka do ndodh. Ne e patëm domethënë presionin që për prodhimin e tokave të manastirit në Dheqan dhe pas miratimit sojna ato thuj se u heshtin edhe ma aja si merit apo si si temi mundim nga vetë qeveria Kosovës që e majti fjallin dhe e realizoj ato beqëtuj se u harruan. Nërse kemi një bojnës e cila ka ndodhur vitin e kaluar dhe po thuj se bashkia ndërkombëtare ra në gjumë dhe nuk e ngri zërin ndaj njerëzve të cilët bërën aktin terrorist dhe sot jetojnë të lirë në Serbi, jo vetëm një individ, po kemi të më thonë individ ose grup ose në aspektin ushtarak edhe nivel togu, që kjo nuk është sferë ndaj Kosovës. Dërsa sa i përket e raporteve me Amerikë, ne e dimi që asë njëherë prapo këthena që ne kemi obligime sa i përket e raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk godojmë shasin këto raporte për arsye se vetë ndërtimi i Kosovës është model apo është projekti i Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me gjitha të Gabriel Escobar tha që Kosova nuk po na shet ne si partner. Nëse kalujem në kraun tjetër, Aleksandr Vučić duket se i ka çdo gjë në rregull. A ka një person që po e ndihmon, që po lobon, që po flet për të në shtëpinë e bardhë? Nëse plasëm në aspektin e deklarimeve individuale, këtë rast duke përfshirë edhe deklaratën e zotit Escobar, ne e dimi që Kosova ka pasur vitet e fundit ngjecje në këtë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ne e dimi që historikisht në aspektin e historisë diplomacisë, Serbia qëndron bukur më mirë se sa na, për arsye se Kosova është shtet i ri,
Por në anën tjetër është politika e jashtme e Serbisë është asisoj ndërtuar saqë i ka bërë shtrirjet e veta, para mendone. Nuk e prish raportin me Rusin, apo nuk qëtë sankcionen dhe Rusis, këtë rast për agresionin që e bërë në Ukrajinë. Mardonet shumë gurta i ka me Kinën, që në dëshmëj edhe vizite e fundit e kryetarit e Kinës në Serbi. Në anën tjetër kemi një shtrirje kove të fundit shumë të madhe të diplomacisë Serbisë në Amerikë. Ne kemi këtë rast zonjën Olga Ravasi, e cila është themeluese edhe kryetore organizatës Serbian American Voters Alliance, apo Sava PAC, e cila shërben si një forcë e fuqishme në promovimin e interesave serbe në SBA. Ajo konsiderohet se i përket një strukturës së lartë intelektuale dhe akademike të diasporës serbe. Raportet e sajna me Grenellën, raportet e saj me zotin me dhondrin e këtë rast të ish presidenti Trump, zotin Kushner, dhe raportet tjera të cilat i ka me Pamela Collins, e cila është domthon udhëz pushatën e zotit Trump, këto na bëjnë të indikacione që të dim se indikacione të politikës së jashtme të Serbisë janë të fokusura të ndërtimi i raporteve të forta me Shtetet Bashkuara të Amerikës e konkretisht domthon me republikanet, këtë rast me mundësinë e zgjedhjes së zotit Trump ose ardhjen e zotit Trump në pushtet, atëherë raportet do mendoj se do të ndryshojnë për shkak të kësaj strukture. Ana tjetër është vetëm ta shpjegoj se çka është Sava PAC. Sava PAC është një organizatë e cila domthon insiston ose investon në ndërtimin e raporteve sa më të afërta mes Serbisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kemi një Olga Ravasi, e cila edhe pse disa burime thonë që është profesoresh ose është me titull PhD, në anën tjetër nuk kemi burime të sakta, por kemi disa burime të cilat na thonë se ajo është edhe profesoresh në disa universitete, por që është mërësi që kjo një si ekspert për çështjen e Ballkanit, Evropës juglindore dhe qëndore. Në anën tjetër, aja më bon titullin si eksperte e kualifikimit të lartë në drejtorin e inteligencës kombëtare. Ka pozita shumë të larta, tjetërën onë zonja Ravas ishte edhe drejtoreshe të ceremonisë vjetore të qmimeve të nxarës 9-11 apo nxarës 11 shtatorit. Struktura shtrijet kështu. Për posë kësojna, e kemi portalin Serbian Times Info, e cili është një portal i cili bën lobimin sa më të madh për interesat e politikës të Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa i bashkangjitet edhe Radio Serbian Radio Chicago, e cila udhëhiqet nga Milorad Ravas, e cili është pare pjesë me zonjan Ravasi, këtë rast Olgën. Kemi edhe raportet të ngushta mes këtyre me zotin Jared Kushner, i cili është dhondri pra apo bashorti i Ivanka Trump. Këtë rast zotin Kushner me origjinë është nga Bielorusia, apo gjyshrit e tina vinë nga Bielorusia, ndërsa e kemi Ivanka që nga ona e nonës e saj është nga Republika Çeke. To nën kuptojnë, dhe më thonë, këto shtrirjet interesat e këtë rast qofshin të Rusis, apo qofshin edhe të vetë Serbisë për shtrirjen, apo për involvimin e tyre në zgjedhjet e ashme të në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, gjithmonë më shumë do kemi vështirësi, si kur se thoni ju, zoti Zejnullahu, rruga e Kosovës nuk është aq e drejtë sa duket. Do më duhet ju ndërpres për çështje kohe televizive, ju kërkoj ndjes, do të vazhdojmë njërë tjetër këtë gjë, duke ju falenderuar shumë që ishit pjesë e kolanës e sot me të tëftuarve. Falemderit edhe njëherë, duhet kalujem të kënë tjetër çështje pasi përsa i takon artit, ka një festival me shumë kuriozitet. Endjek.